Fatkesish. Po, si është imazhi për Shqiprinë, zonja Balthe, si është imazhi? Qa perceptimi kanë britanikët, qytetarët, politikanët, mediat, si përshkruhet Shqipëria? Politikanët janë mendje hapur. Unë që shar, kisha në një dark të ftuar në zonën ku jetoj dhe bëj aktivitetet e mia zonjën Priti Patel, që është dhe ministra e migracionit dhe e rendit për Anglinë. Dhe me një humor, natyrisht të pranushëm dhe të dhënë le nga ana ime, dikush nga miqtë e mi më prezantoi Arlinda dhe Albania, tek ministria e brëndshme dhe e migracionit. Natyrisht, ajo është profesioniste, është dikush që për arsye të caktuar ajo është dhënë ajo pozitë dhe unë ajo filluam një bisedë private. Dhe më shprehu shqetësimin e saj dhe tha në burgjet angleze Arlinda, përqindja më e madhe për momentin e të burgosurve janë me origjinë shqiptare dhe kryesisht janë për krimin organizuar dhe kryesisht për lëndet narkotike. Natyrisht kjo ishte një bisedë shumë pa komode nga ana ime, nuk u ndjeva rehat dhe ne gjithmonë fillojmë dhe mbrojmë veten që çdo vend ka të mirët, që ne nuk jemi gjithë njësoj, etj. Gjë që këta e kuptojnë, sepse në Britaninë e Madhe ka shqiptar shumë të suksesshëm, pasionant, që punojnë në punë të ndershme. Këtu është vendi më demokratik në botë, që s'ka rëndësi se nga ti vjen, nëse meritat i ke, ti je në tavolinë aty për të konkuruar me çdo angles tjetër ose dhe nuk mund ta mohoj. Anglia është vendi i mundësive. Kushdo do ishte i tunduar për të ardhur në Angli, por forma se një, si shqiptarët me gomone kanë zgjedhur është e papranueshme dhe është e papërqendrueshme, sepse për momentin Anglia e ka, siç është një shprehje këtu, pjatën e vet plot. Çmimet e elektricitetit, gazit janë trefishuar, inflacioni është në kulm sikur më përpara dhe Anglia nuk mund të menagjojnë, të paguin për procesimin e një imigranti, përfshien mira thousand pounds. Dhe Anglia, unë jam shumë e sigur me këto vështirësi që përkalojmë, e ka të pamundur dhe në bisedën e fundit me një grup deputetësh ma bën qarë që ata mbështesin fuqishëm projekt në ri të Ministrisë e Migracionit për të kthyer shqiptarët. Zonja Balçaj,